Prezenca e qenëve ndacak në përruket e qytetit e leshës është bërë diçka e zakonshme. Ajo që ka ishtë qëtëson qytetarët është reziku i kafshimit për shkak të qëndrimit të tyre kryesisht në përrugët kryesore të qytetit, gje që e bënë më të rezikshëm për shkak të sëmundjeve që mund t'im bartjen dhe shpesherjen kafshuar dhe qytetarët të ndryshe. Qëndë nda cak pra qesin rezik të madhë për qytetarët tanë në veçandi për fëmijet, grad, pleqt, apo personat më aftësi të kufizuara, ata për që janë më aftëpiz dhe mund të mbartin së mundje të ndryshme janë adhe të rezikshëm për jetë. Dërisa instancat për kacet të marin masa, rezikun nga këto ka fështë vazhdojnë të mbetët shumë e madhë, pra ndaj apelohë që po ashtu i madhë të jetët dhe kujdesi qytetarve.